Degët e partive demokratike të Durësit, Krujës dhe Shijakut, si askush tjetër kanë qënë këto 6 vite nën presionin e tmerrshëm të krimit të organizuar me mbështetje shtetërore. Demokratët janë përballur me bandat më të rrezikshme që në bashkëpunim me Edi Ramën, Vangjush Dakon, Artur Pushin, Ilir Ndrazhi, Ramadan Hraja, Elton Albana i kërcënoni me bukën e gojës, me heqje nga puna, me prishjen e biznesit, me sigurinë e familjes. Dosja 339 na tregoi egërsinë të cilën pushteti dhe bandat blejnë votat për Edi Ramën. Është detyrë SPAK të hetoj pavones dosjen e blerjes së votave 339 fraksion 1 dhe 184. Dëshkimi atyre që kanë vjedhur vota është një nga nën kushtet e Bundestagut për nisjen e negociatave. I garantova demokratët dhe qytetarët e Durësit, Krujës dhe Shijakut se sakrifica e tyre nuk ka shkuar dëm. Ne jemi bashkë për të punuar derisa të sigurojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme, që votat e shqiptarëve të mos preken nga Edi Rama, Vangjush Dako, Artur Bushi dhe baditët e tjerë. Ka bërë të ditur në një postim në rrjetin social zyrtar të Partisë Demokratike në Facebook Gazmend Bardhi, sekretar i Partisë Demokratike, i cili pas ditën e djeshme është ndalur në një takim me demokratët e qytetit bregdetar.